Organizatari nore qendresa qytetare monitoron vazhdimsi premtimet elektorale për rinin në 4 vitet e fundit, planin e veprimit për arsimin dhe rinin dhe veçanërisht premtimet në të ashtu quajtur impakti për universitetin, i cili u hartua gjatë protestave studentore 2 vjet më parë. Përfaqësuesi i kësaj organizate rinore, Rigel Zemollari, thotë se bursat dhe tarifat në universitete janë përmirësuar, por nuk është bërë asgjë për antiplagjaturën, për vettingun e gradave shkencore të pedagogëve, cilësinë e mësimdhënies, transparencën dhe llogaridhënien në universitete. Ende nuk ka një buxhet kushtuar rinis, nuk ka 12 qendra rinore në qarqe dhe aq më pak nuk ka qendra rinore në çdo njësi administrative, thot ai. Tendenca e të rinve për të emigruar nuk është thjesht çështje politikave rinore. Tendenca e të rinve për të emigruar është çështje e përgjithshme e situatës në Shqipëri. Kur ne kemi pyetur të rinj pse emigrojnë, ata arsyet kryesore kanë se nuk gjejnë dot një vend pune, se këtu ka korrupsion, se këtu nuk ka meritokraci dhe nuk ka një terren apo një mjedis të favorshëm për të rinj. Që së pari duhet buxhet për rinin. Duhet investim për rinin. Rrjeti kombëtar për të rinj zhvillon në mënyrë periodike konsultime dhe anketa me grup mosha të reja në të gjithë vendin dhe arton rregullisht raportin rinia në Shqipëri. Përfaqësuesja e kësaj organizate, Erviola Osmanaj, thotë se në pjesën ndërmuese të rinjt përmendin si problem kryesor papunësinë masive në radhët e tyre. Po aq masive është edhe mosbesimi ndaj partive. 35% e të rinjve pohojnë se i takojnë partitë një herë në 4 vjet vetëm për zgjedhje dhe mbi 60% e tyre thanë se nuk besojnë tek asnjë parti politike se do ta përmirësojë jetesën e tyre. Gjithashtu një problematik tjetër që ne e kemi hasur është dhe dëshira e të rinjve për të larguar nga vende. Mbi 79% e të rinjve duan të ikën nga Shqipëria për të mos u kthyer më në Shqipëri dhe mbi 30% e të rinjve, të cilët kanë përfunduar të paktën një cikël studimesh bachelor, duan të ikin nga Shqipëria dhe ata me të njëjtën dëshirë për të mos u kthyer më. Sigurisht që gjithë këto problematika duhet të jenë këmban alarmi për institucionet shtetërore, por edhe për partitë politike, në mënyrë që kauzën rinore ta bëjnë prioritet dhe ta fusin vërtet si komponent për të cilën do duhet të punojnë në mënyrë reale dhe jo thjesht me fjalë ashtu siç ka ndodhur në gjithë këto vite. Mira student në universitetet publike të Tiranës, Shkodrës, Elbasanit, Durrësit, Korçës dhe Florës protestuan para ministrisë arsimit 2 vjet më parë si dhe në qendrat e qyteteve të tyre duke kërkuar uljen e tarifave për studimet, veting për pedagogët, dekan dhe rektor, goditjen e korrupsionit në universitete dhe përmirësim të kushteve të jetesës dhe studimeve. Për Zërin e Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë.